në aksion e njërës kursi në autostradën e Fierit ka letësuar trafiku në levizjeve të mjetëve në rrugën nacionale Fier Levan dhe brenda qytetit, por ka krijuar probleme për fermerët e fshatrave që ndodhen për gjatë saj, pasi gjatë punimeve janë dëmtuar kanalet e sistemit ujitës të tokave bujësore. Ky shqetësim është ngritur nga fermerët e fshatrave Grecalli, Daulas dhe Mujalli. Si pas tyre, kanalet kryesore janë të tejmbushur me ujë, por ai nuk shkon në parcelat e kultivuara për shkak të dëmtimit të plot të kanaleve dytësore. Kjo si pas banorve, po qonë në tharje të prodhimeve bujësore, pasi mungon ujë për vaditje. Ujë ka plot, po janë prishur kanalet, që që prodhimi komplet po digjet. Bërne, as misri, as tuti, as ditu, se të ujë. Shalat, malojnë dhe të strada, të vebra të hati, të kanalizimit, të gjera shu të bëhen, do jemi regullë shumë për. Të strada miru bëhë këtu, po në ratë të parë kanalizimet të prishën, ujë për prodhimet nuk kemi, na u thamë prodhimet të gjitha, dhe mbi kalim si që shikoni vetë që e shumë rrugë e rrezikshme. Sojmë që të na bëhen këto kanalizimet, se po na nxirin tokat jashtë funksionimit. Ata kërkojnë nga autoritetet përgjegjëse që gjatë kryerjes së punimeve për përfundimin e autostradës të rishikojnë edhe kanalet ujitëse për t'i rikthyer funksionimit të mëparshëm.